Përmendoria që ndodhët në afërsi të bashkisë e qytetit të Durësit i përket personalitetit politik dhe historik të Hafiz Ali Potgoricës dhe është përruar me 26 nërë 2008. Përmendoria o ngritë në ndërim të ishkër e bashkjako të partë të këti qyteti i cili me 26 nërë 1912 me cilësi të krytarit të bashkisë si kundrë shprejt shtypi kohës pati nderin e posachem me ngritë me dorën e vetë flamurin e shqipërisë në palatin qeveritar të Durësit po sot saj figurës sa do që ndodhët në qëndër të qytetit, i mungon identiteti. As një huaj nuk orientohet se kush është kjo figurë. Madhja Ma as brezët e rritë të lindur në durës nuk mund të adinë, pas indiferenca, ndaj kujdesi që duhet të reguar për figurët të tila duke sheshit. I mungon identiteti, pas i nebrin e ti, dhjetë germa bronzi janë vidhur nga skrapistët. Tre vite më parë, televizioni Adrenet, në përmjet një kroniket gazetari Toher Dulcini, e bënd të publike këtë shësim të lënjës e busit e kësaj figure pa emër. Ata herë nuk ishte tentera dhe financa publike, por vetëm patriotizm të kulluar dhe përgjësi qytetare. Sot, shohim busin e këti kërë bashkjaku të madhë, të më nga bashkja të cilin a i e themeloj me numrat dhe me shkronjet të munguara, ku kalimtarët edhe në qofshin kuriozë nuk mund të ledzojnë do të as emrin, as mbi emrin dhe as datë lindjen. Pra jo është thjesht një busti pa ledzuar, natyrë shëm lindë pyetja. Mosval nuk na duhet më një modeli tjil, ku patriotizmi, ndërshmëria dhe interesat qytetare janë një robe vjetër të cilën tashmë nuk ka dëshirë më të avesh as kush, e në qoftë të se është kështu, atëherë edhe vetin djeri pot gorica nga bota e përtejme du të thoshte më mirë një lejë ndërtimi mbi bustin tim, që të varose me beton, ashtu si kurse historia e këti qytetit e lashtë se sa mbi dhe në një shtatore anonime, që nuk ka as emër dhe as mbi emër. Si që ndodhë rëndom në durës, ku indiferenca zyrtare ka kuotat e lartë nda i shqetsimeve të tila qytetare në bursën politike të mazherancës lokale, Hafiz Ali Podgorica mbetet enda anonim. Kostoja e ashkronjave që mungojnë në monument nuk i kalon vlerët e 5.000 legve të reja. Në një kohë kur shoqëria civile akuzon për liverimin e miliona lekëve për rënimin e objekteve historike dhe betonizim të tyre. Klasa politike drejtuese e Durrësit e akuzuar se pomulon historinë lasht e lashtë të qytetit me beton, po lënë indiferencë të plotë që dë të dëmtohen edhe themelët e historisë moderne të tij. Dhe një nga gurët më të rëndë të këtij themeli është edhe Hafiza Ali Podgorica. Historiku i qytetit tregon se administrata që kryesoi Hafiza Ali Podgorica me 1909-1912, për meritet e saj, përbën faqet lefdishme historie në jetën e qytetit të Durësit, po ashtu historie të regon se i përket kohës e ti dhe vule e pare bashkisë qytetit. Kjo dhe tërë lidhe i padushim me momentin historik që kalon të qeveria për koshme e vlorës, dhe përmëtarin politike edhe tare Hafizaliu, gjithë jetën e ti e kushtoj punës për të mirën e Durësit në organizimin e administratës shtetërore, si dhe në plan nërsimor, kulturor e politik. Në vitin 1992, Hafiz Ali Pëtgëricës i jebet nga presidenti Republikës asaj periudës e Liberisha urdhër i klasit të parë për vërbëtarin patriotike me motivacionin si figur intelektuale i daluar në organizimin e luftës për qëtërim komtar për ngritin e flamurit në durës me 26 në 1912 si dhe për organizimin e administratës shtetërore. Mirë majtja busit të kësaj figure është dëtyr e shdo dë qytetarit këtë qyteti, aqë më shumë zyrtarëve lokal që e kanë në përgjësi.